Dhe saqisht e tjera pas ta janë thjesht konsum dhe retorik politike. Me që se na qua tek sulme dhe objektivat e mundshëm për bashkët, po detyrohem të kthejmë dhe njerët e zotit Pëllumbi. A mund tjetë kështu që ndoshta keni nevoja për te agendës publike që ne njojmë që nisë ndoshta me këtë të ejte me amnistim penale? Mos keni vërtet objektiv për të cënuar reformën e drejtësi, por edhe reformën zgjedhore me që se sinjalet kanë qenë të atila. E para për komisionin ato, e dyta që u tha se mund të shkohet në zgjedhje pa bërë reformë në realitet. Po e filloj me atë që është edhe më e rëndësishmja për ta dëgjuar, edhe që të këndvështrimi tim u keq interpretua apo u keq lakua, që është ndërhyrja në sistemin e drejtësisë. Sigurisht që ju e dëgjuat edhe dje kryeministrin e vendit, po edhe në këto 5 muaj kur kemi folur apo në më shumë se sa kaq, Partia Socialiste konsideron një sukses të veten reformën e drejtësi. E konsideron një sukses në një arritje të madhe të veten në krijimin e SPAK-ut dhe të gjykatës. Në fakt kryeministri në artikulimin e tij dje ja hoqi çdo merit Shtetet e Bashkuara, tha e bëm ne, kishim dhe në agjendë që kur ishim në opozitë. Ai hoqi çdo merit. Kryeministri tentoi të thoshte që nuk është merita vetëm. Pse? Sepse tha që këtu ishte Shtetet e Bashkuara, apo edhe në vendet e rajonit ku dëshirojnë që ta bëjnë reformën, nuk e bëjnë dot. Pra në rast se nuk do të ishte vullneti i kësaj force politike, pra i Partisë Socialiste, nuk do ishte bërë dot reformën. Nuk e kanë bërë ata, e kemi bërë ne. Regjia, kemi këtë qëndrim të kryeministrit, e dëgjojmë për pak sekonda dhe rikthehemi në debat. E dëgjojmë për të qenë saktë.